Pas Rusis, presidenti Aleksandr Vucic po intensifikon për për të konsoliduar në bërshtetjen e Kinës lidhur me raportin me Kosovën. Vucic u takua me ambasadorin kinez në Beograd, Li Ming, të cilit i ka dorzuar një letër sa i përket situatës në Kosovë. Këtë e njoftoj për mes një postimi të publikuar në rjetet sociale. Si qëtuet, letra i adresohet u thesit kinez Xi Jinping. E falenderova ambasadorin Li Ming për reagimin e fuqishëm dhe të qartë të Ministrisë e Punëve të Jashtme të Republikës Popullore të Kinës, sa u përket lëvizjeve të pamatura të Prishtinës, që qartas janë të drejtuara kundur popullit serbë në Kosovë dhe Metohi, ishte mesajë i Vucic.